Në nivel caktum dhe mund akomodohet mrena rregullës të pagave, nuk mund të jetë kundërshtim me ligjin. Prandaj ne përpresim këtë situatë me u qartësuar nga gjykata kushtetuese. Vendimi është marrë në dhjetor, nuk është implementu as për dhjetor, as për janar, nuk ka të baj kja me institucionet tjera, se institucionet tjera kanë dalë me vendim shumë ma vonë, shumë ma vonë, dhjetor ka mujtë mu implementu e vendimi, mirë po po presëm qarsim të situatës juridike, kur situata qarsot juridikisht, pastaj do të merën vendimin për përputhje me vendimet të organeve kompetente. Ndërsa, unë besoj, edhe është mase nevojshme, Ministria Financave e ka dhënë vlerësimin e ndikimit bugjetor sa i përket koncept dokumentit për ligjet që rregullojnë këtë fushë, dhe besoj Ministria e Linjës, këtë rast Ministria e Administratës Publike, do të vjen përmes qeverisë në kuvend me pakon e ligjeve që rregullojnë këtë fushë edhe vendosin barazi. Nuk ka diskrepancë veç të pagat e shërbisëve të lartë publik, ka të shërbisë civil. Për punën e njëjtë, për kualifikim të njëjtë, mrenat njëjtës organizatë bugjetore, ka pagesat ndryshme. Prandaj, është kusht, është pjesë kontraktuale, është pjesë edhe kërkesë e MSA-s, që kjo fushë të regulohet me ligje dhe nim të punuar që të regulohet me ligje. Ne si qeveri, nuk jemi përcaktuar me zvoglu rruga, nuk jemi përcaktuar me ullë paga, ne jemi të punuar për mi rritë pagat, i kemi rritë, dhe do të vazhdojmë rritë për përputhje me mundësit reale bugjetore. Dhe kanë përfitu gjithë punëtor që realizojnë paga për mes bugjetit Kosovës. Jo, zonja Haxhiu gjema një ven që paga deputetit në total, me gjitha pranimet, jo është paga bazë, po është dy fish paga ministrit. Po na nuk e kemë dërmen me azvoglu pagën deputetve, e kemë dërmen deputetve me ju përmisu kushtet, gjithë punësuve me ju përmisu kushtet, po të njëtën kohë me leqë do të bëhet edhe nivelizimi i pagave për shërbyst e lartë publik. Faleminderit.